Njalat Kyç e quan Associated Press kryeministrin Edi Rama në një shkrim që hedh dritë mbi takimin e kësaj fundjave në Rom të krerëve të qeverive britanike, italiane dhe shqiptare. Agjencia shkruan se Giorgia Meloni dhe Rishi Sunakut, të cilët zhvilluan bisedime në Rom, i bashkua edhe homologu shqiptar Edi Rama, i cili shihet Njalat Kyç për përpjekjet për të menaxhuar ardhjen e emigrantëve nga Afrika Veriut në brigjet europiane. Italia dhe Anglia vendosën të bashkëfinancojnë një projekt të parë për riadhësime vullnetare në qendrën e migracionit në Tunizi. Meloni, Sunak dhe Rama ran dakord për nevojën për të menaxhuar migracionin e parregullt në një mënyrë gjithnjë më të strukturuar, duke intensifikuar më tej bashkëpunimin mes tre vendeve për të luftuar trafikimin e qenieve njerëzore. Si shtot Associated Press, në muajt e fundit, Sunak ka zhvilluar një partneritet të fortë me Melonin dhe ka kërkuar të fitojë mbështetje nga liderët e tjerë europian për këtë çështje, që sipas agjencisë Associated Press, shihen si partner vendimtar. Grazie. Sunak mbajti një fjalim për para partisë Melonit dhe para lajmëroi se dështimi për trajtuar çështjen e emigrantëve do të përfundonte në shkatërrimin e besimit publikut tek politikanët dhe qeveritë. Ndërkohë marrveshja mes Romës dhe Tiranës për të pritur dhe përpunuar emigrant në Shëngjin u pezullua nga gjykata kushtetuese shqiptare. Mirpo Rama ju tha italianëve të shtunën se ai ishte i sigurt në vlerësimin e gjykatës për marrveshjen, sepse nuk ka asgjë kushtetuese, ndaj pret që vendimi të merret shumë më shpejt se afati i marsit. Paralel me këto zhvillime, më shumë se 60 emigrant besohen se janë mbytur në një varg të fundosur në brigjet e Libisë. Viktimat e fundit janë nga Nigeria, Gambia dhe disa vende të tjera afrikane. Libia është një nga vendet kryesore prej nganisën e emigrantëve që synojnë të kalojnë mes dheun për të arritur Europën. Sipas agjencisë së OKB-s për refugjatët, vetëm këtë vit në Itali kanë mbritur 153.000 emigrantë, kryesisht prej Tunizisë dhe Libisë, ndërsa 2200 të tjerë janë mbytur, duke tentuar të bëjnë këtë rrugë, e cila konsiderohet ndër më të rrezikshmet në botë për emigrantët.